Zonja dhe zotrimi mbrëma, pas pak në revistën televizive do të ndishtni. Deputetët e opozitës italiane takojnë 6 emigrantët e strehuar në kampin e gjandrit në Shqipëri. Kritika për kushtet e akomodimit, akuza për qeverinë Meloni për shpenzim të taksave. Ekstradohet nga Spanja i kërkuari për dy vrasje në Vlorë nga fillimi i këtij viti janë sjellë në Shqipëri në bazë të marrëveshjeve mes shteteve 150 persona, 50 më tepër se vitin e kaluar. Universiteti Bujqësor i Tiranës qet një program të posaçëm kualifikues për të nxjerrë ekspert për sigurinë ushqimore. Studentët e veterinarisë që ndjekin këtë plan do të certifikohen si specialist në këtë sektor. Përkujtohet sot 35 vjetori i rënies së murit të Berlinit, monumenti simbolik shënoi jo vetëm bashkimin e Gjermanive, por dhe u pasi momenti i rënies së sistemeve komuniste kudo në Europë. Egnatia dhe Vllaznia ndahen në paqe pas përballjes së tyre në kampionatin shqiptar të futbollit. Kampionët kanë shënuar të parët me Regjilushkën, kanë dominuar ndeshjen, por Shkodranët janë treguar më cinik duke barazuar shifrat. Në dy takimet e tjera, Partizani fiton derbin përball Dinamos, Teuta dhe Skënderbeu ndahen në paqe. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas sigles. Na ndiqni. Jemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Një grup deputetësh të opozitës italiane kanë takuar sot grupin e dytë të refugjatëve të mbërritur në kampin e gjadrit. Pas inspektimit të ambienteve brenda kampit, ata kanë shprehur rezerva për kushtet e akomodimit, por dhe kanë akuzuar kryeministren Meloni për shpërdorim të taksave. Një ditë pas mbritjes së grupit të dytë emigrantëve në gjadër, deputetët italian të opozitës kanë zbarkuar këtë të shtunë në këtë strukturë. Andrea Cazu, Alfonso Colucci dhe Rachele Scarpa hynë brenda ambienteve të kampit, por nuk u lejuan të takoheshin me refugjatët. Pas inspektimit, deputeti Alfonso Colucci hodhi akuzat të forta ndaj qeverisë Meloni për shpërdorim të taksave të qytetarëve italian, ndërsa e cilësoi kampin e gjadrit si një burg. Ndërkohë deputeti Rachele Scarpa, po e Partisë Demokratike në Itali, tha se emigranti kthyer mbrapsht kishte pasur probleme psikike, ndërsa pyeti se si ishte e mundur që ai ishte nisur nga Italia në atë gjendje. Al momento non siamo ancora riusciti a parlare con. Për momentin nuk kemi arritur ende të flasim me emigrantët e mbërritur në kamp sepse janë duke u zhvilluar dëgjesat me kontrolluesit e territorit. Zbuluam nacionalitetin dhe gjendjen e personit që dhe u kthye sërish në Itali dhe bëhet fjalë për një egjiptian, kishte problem psikiatrike dhe u kthye mbrapsht. Ku të pyesim se si ishte e mundur të mos vijë re kjo gjë gjatë procesit screening përpara se të hipte në anije. Donim t'i takonim dhe besoj se sot pas ditit do të jetë mundur. Jemi në një zonë ushtarake, jemi këtu jashtë dhe kemi këto mure tepër të larta. E vetmja gjë pozitive që shoh këtu në kamp janë operatorët e shumë të policisë që përcjellin këtu brenda në kamp, jo vetëm profesionalizmin, por edhe humanizmin e Italisë. Këtu të duket sikur je jashtë humanizmit. Të mendosh që këto struktura do të kushtojnë 800 milion euro në 5 vite, shto edhe kostot e mirëmbajtjes dhe 9 milion euro vetëm për transportin. Për këtë të vjen keq, taksat e italianëve po harxhohen dhe nuk po investohen në Itali për shërbimin e sigurisë në vend për qytetarët e Italisë. Të vjen keq vërtet, sepse këtu duket më shumë si një mbajtje në burg e këtyre personave, sepse ju kujtoj që e thot edhe protokolli shqiptar, që këta persona nuk mund të dalin. Pra kemi një formë të rëndë të mbajtjes së tyre të mbyllur. Këtu gjithçka është ndërtuar nga zero dhe ka ende për të ndërtuar dhe kjo të jep idenë se qeveria Meloni hedh paratë e italianëve nga dritarja. Deputetët e opozitës italiane pritet të rikthehen sërish në kampin e gjadrit për të takuar me migrantët pas përfundimit të procedurave. 8 emigrantë, 6 nga Egjipti dhe 2 nga Bangladeshi mbritën mëngjesin e së premtes përmes anijes së marinës italiane Libra në portin e Shëngjinit, ku pas verifikimeve në qendrën pritse 2 prej tyre u rikthyer në Itali pasi rezultuan me probleme shëndetësore, ndërsa 6 të tjerë janë dërguar në kampin e gjadrit. Është ekstraduar sot nga Spanja një 47 vjeçar që akuzohet për pjesëmarrje në dy vrasje në Vlorë. Leonard Luzi akuzohet për organizimin e vrasjes së Ervis Matodashajt dhe Ines Hajrullas në gusht të vitit të kaluar, ngjarje mbetur në tentativë.
Rreth një vit pas atentatit të dështuar ndaj Ines Hajrullaj, dervisma të dashajt është ekstraduar porositësi dhe organizatori Leonard Luzi. 47 vjeçari nga Vlora u arrestua në Spanjë në korrik të 2024 dhe pas 4 muajsh ekstraduhet në vendin tonë si akuzuar për atentatin ndaj Hajrullës, dervisma të dashajt në gusht të 2023-shit. Për 47 vjeçarin, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krim të organizuar ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, sigurimi kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municionit. Luzi më 8 gusht të 2023-shit kishte organizuar vrasje në Hajrullas dhe Mato Dashajt në bashkëpunim me Amarildo Nikollin, Muarem Kolaveshin dhe Erio Zeinon. Ky krim u parandalua nga policia pasi shtetasi Amarildo Nikolli u arrestuar para se të kryente vrasjen. Nikolli në momentin e arrestimit ju sekuestrua pistoleta me fishekët në fole e gatshme për qitje. Shteti shqiptar ka kryer këtë vit 160 ekstradime në bazë të marrëveshjeve që ka patur me vende të ndryshme. Krahasuar me një vit më parë, janë risjellë në Shqipëri 50 persona të kërkuar më tepër. Në 2024 janë ekstraduar nga jashtë brenda dhe nga brenda jashtë 50 shtetas më shumë se një vit më parë. Në total nga janari deri më tani janë ekstraduar 160 persona, ndërkohë që në të njëjtën periudhë të vitit 2023 janë ekstraduar 110 shtetas. Gjatë këtij viti është bërë mundur ekstradimi eksponentëve të njohur të botës së krimit. Në mars të këtij viti, policia shqiptare ka ekstraduar nga Dubai 28 vjeçarin Bruno Coba i akuzuar për mashtrim kompjuterik me call center. Pak ditë më vonë u ekstradua Gëzim Çela, i njohur ndryshe si Bajroni i drogës. Ai u ekstradua në masa të rripta siguria nga Kosova në drejtim të Tiranës pas arrestimit në Ferizaj të Kosovës. Në prill të këtij viti, u soll në Shqipëri Ervin Shaini, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje dhe plagosje nga Korea e Jugut. Po ashtu ekstradua nga Britania Erald Mema, i cilësuar si Lordi i kokainës. Një tjetër ekstradim i rëndësishëm ishte ai Leonard Dugës, një emër i njohur i botës së krimit ose i njohur ndryshe si Hasmi i betuar Ervis Martinajt, i cili u soll nga Belgjika. Në korrik të këtij viti, u ekstradua drejt Shqipërisë shumë kërkuari me rrezikshmëri të lartë, Lart Haxhiu, 32 vjeçari, i dënuar me burgim të përjetshëm. Ish efektivi i Reneas Adrian Pikli i shpallur në kërkim nga SPAK në kuadër të operacionit Revanshi, u ekstradua nga Gjermania. Një tjetër ekstradim i rëndësishëm ishte ai nga Spanja, Ismail Zeneli, i akuzuar si një nga pjesëtarët e grupit kriminal të Ervin Matës dhe Eral Breçanit për trafik droge. Për vitin 2023, 3194 shtetas shqiptar kanë qenë të shpallur në kërkim nga Interpoli. Nga këto, 1284 nga Interpol Tirana dhe 1910 nga zyrat homologe. Ari i Partisë Demokratike Sali Berisha shpreh bindjen se fitoria e Donald Trump do të ndikojë për rikthimin e vlerave konservatore në SBA dhe në shtetet të tjera. Gjatë bisedës online me qytetarët, Berisha bëri thirrje për të bashkuar me aksionin e mosbindjes civile deri në krijimin e qeverisë teknike. Sëpari dëshoj të përshnes. Bashkëbisedimin me ndjekësit e tij në rrjetet sociale, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha e shfrytëzoi për të ndarë vlerësimin për rëndësinë që ka sipas tij rikthimi i Trump në shtëpinë e bardhë dhe bashkë me të i vlerave konservatore të rrezikuara, sipas Berishës gjatë 4 viteve të fundit. Një dalg marksiste që sundoi apo kulmoi 4 vite të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës theu qafën. Për Berishën, vota e Amerikanëve pro Trump është oguri mbar edhe për demokratët shqiptarë, të cilët sipas tij u përballën vitet e fundit me sfida mbijetese nga sulmi i qeverisë me mbështetjen e Soros. Tani për Berishën, koha është për mosbindjet civile të qëndrueshme, me në fokus krimin e qeverisë teknike si garanci për zgjedhjet e ardhshme. Kur demokratët të angazhohen në një lëvizje të qëndrueshme, në bllokime të qëndrueshme, në greva të qëndrueshme, në protesta të qëndrueshme, Edi Rama nuk mund të rezistoj kur. Let vita nxjerr George Sorosin apo Alexin sa doj tani më, Edi Rama është i detyruar të firmos krimin e qeverisë teknike dhe të hap rrugën për rotacionin e pushtetit.
Sa i takon raportit të demokratëve me kuvendin, Berisha tha se deputetët do të debatojnë për projekt bugjetin 2025, ku do të depozitojnë edhe amendamente për rritjen e pensioneve dhe vendosin e minimumit jetik 200 euro. Studentët e diplomuar për mjekësi veterinare do të kenë mundësinë e ndjekjes e një programi 2-vjeçar për të kualifikuar si specialist në fushën e sigurisë ushqimore. Universiteti Bujqësor i Tiranës çel për herë të parë këtë program në bashkëpunim me Universitetin e Milanos. Do të duhen 2 vite specializim që një pjesë të diplomuarve për mjekësi veterinare të mund plotësojë nevojat që ka tregu për specialist në shëndet publik veterinar dhe siguri ushqimore. Ky program afatgjat edukimi pas universitar i përafërt me atë të Universitetit në Milano do të formojë profesionist në fushën e inspektimit dhe kontrollit në të gjitha hallkat e zinxhirit ushqimor. Ajo njohuri e cila asnjëherë nuk është mjaftueshme vetëm në ciklin bazë të themit studimeve, tani domethënë do ketë mundësinë që të shtohet dhe të ketë një të kualifikimit ty profesional, vazhdimisht kemi kontakte, kërkohet specialist ose mjek veteriner të cilët të kenë një formim edhe më të orientuar rreth kësaj fushë. Ky program që vjen për herë të parë pranon student me një mesatar jo më të ulët se 7, ku pjesa më e madhe i lihet praktikës në teren. Programi është 2-vjeçar, pra 120 kredite, fillon këtë muaj. Programi teorik është i limituar, pjesa më e madhe është program profesional, pra studentët do shkojnë në operator të ndryshëm, duke filluar ato që merren me përpunimin e produkteve ushqimore shtazore, në sertore, në restorante, pra në çdo operator i cili ka të bëjë pra me produktet ushqimore me origjinë shtazore dhe zinxhirin e ushqimit. Janë nga studentët më të mirë që kemi pasur, pastaj kriteret e hyrjes në këtë program janë goxha të larta. Fushën e sigurisë ushqimore në Shqipëri ka nevojë për specialistë. Ky vit i ri akademik ka realizuar 80% të kuotave me regjistrimet në vitin e parë bachelor të studentëve që ka nisur ustudimet në Fakultetin e Mjekësisë Veterinare. Kjo fundjavë në pikën kufitare të Morinit është shoqëruar me numër të lartë kalimesh. Mbi 11.000 persona kanë hyrë nga Kosova në Shqipëri vetëm përmes kësaj pike. Si duket fundjavën e dytë pa kontrole në pikën kufitare të Morinit nuk po e pengon as mjegulla e mëngjesit, ku qytetarët e Kosovës shkojnë drejt Shqipërisë për të kaluar një ditë ndryshe. Është fundjava e dytë e kalimit pa kontrole në pikën kufitare të Morinit, e numri i udhëtarëve është i shumtë që shkojnë drejt Republikës së Shqipërisë. Pavarësisht temperaturave të ulta në mëngjes derpania e mjegullës, automjetet vërshojnë drejt qyteteve të vendit tonë. Selajdin Gashi është një nga ata persona që nuk e harrojnë mikpritjen e vitit 99, ku qëndrojnë në Korçë atë kohë. Shkojmë se nuk na hiqet Maroki, nuk na hiqet ajo pritja që na keni pritë dhe na kanë përcjell si shumë as mirë, ne nuk e harrojmë Korçë. Për mua më e veçantë ka pëlqyza që kom ndajt më shumë Korçë. Atje kena ndajt një 3 muaj gjys edhe la përshtypje të mëdha shumë. Edhe atje shkojmë bëjmë vizitë kanë nuk i harrojmë. Kur në luftës e familjen e kena pas atje, sërëum edhe desh me najtë pa tjetër të kush. Gjatë fundjavave dhe qytetet e tjera dhe pika turistike vizitohen në mas. E vnisë për thef, por shku me vizitu, thajetin. Ne e na shok, shkojmë në thef me vizitu, kena qenë edhe maherët, shkojmë prapë se në ka përqy shumë se venë. Por shkojmë në përshin gjenë kësmet me familje pak, i vizitojnë a Shqipërinë. Kena vendosë më shku pak më shëtit, me vizitu borën në Skënderbeut, Lezhë, me angën një trejkë. Gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë dhe dalë në këtë pikë kufitare mbi 11.000 persona. Pavarësisht numrit të lartë të automjeteve, nuk janë krijuar rrath të gjata për shkak të numrit të plotë të sporteleve në punë dhe procedura e përshpejtuar pa kontrole kanë ndikuar në moskrimin e kolonave. Syri i kaltër vijon të rresh turist nga mbar bota dhe në këto ditë nëntori. Bukuria natyrore, por dhe infrastruktura e përshtatshme, ka bërë që turistët të largohen me dëshirën për të rikthyer në këtë vend. Syri i kaltër, i cilësuar si perla e turizmit shqiptar, vijon çdo ditë më tepër të tërheqë një numër të madh turistësh të cilët vinë për herë të parë, por ka dhe nga ata që rikthehen për të disajtën herë për të parë këtë park të mrekullueshëm në këto ditë vjeshte. Parku natyror i Syrit të Kaltër është një ndër mrekullitë që natyra i ka falur vendit tonë, duke bërë që edhe tani në muajt e vjeshtës të frekuentohet kryesisht nga turistë huaj. Ata shprehen të kënaqur që vizitojnë vende kaq të bukura në Shqipëri. The nature
Vi nga Gjermania së bashku me bashkëshorten time. Na pëlqen shumë natyra, uji i kristalt. Është hera e parë që vim dhe është vërtet një vend i mrekullueshëm, me pamje mahnitse. Do të rim disa ditë dhe do të shkojmë në Berat. And then Berat? We only just arrived. Jam nga Polonia, sa po kemi ardhë këtu në Syrinë e Kaltër. Nuk kemi mundur ende ta shikojmë të gjithë parkun, por po na duket shumë fantastike me gjelbërim dhe ujë. Ne do t'ja u rekomandojmë edhe miqve tam kur të shkojmë në Poloni. Syri i Kaltër ndodhet vetëm 30 minuta larg qytetit të Sarandës dhe është burimi dhe monumenti natyror më i bukur në Shqipëri. Familia Mustafa nga fshati i Vrini bashkisë Konispolit prej 13 vitesh kanë braktisur emigrimin për të rikthyer dhe për të investuar në sektorin e bujqësisë. Klodiana dhe Arbri, motër e vëlla, kanë vendosur t'i kushtojnë rëndësi kultivimit të mandarinave. Prej më shumë se 20 vitesh familia Mustafa nga fshati Vrini i bashkisë Konispolit kultivon kulturën e mandarinave në më shumë se 12 dynym tokë bujqësore. Motor e vëlla, Klodiana dhe Arbëri kanë mësuar mënyrën se si të kujdesen për mandarinat në shtetin fqinë të Greqisë dhe prej 13 vitesh kanë zgjedhur të lënë emigrimin për të kultivuar me këtë kulturë bujqësore tokat e tyre në Konispol. Tu në Shqipëri kemi 13 vjetë. Edhe 9 vjetë në Greqi, gjithë me jetës nga ka iku në agrume. Do duan kujtës gjithë vitin. Unë nga prodhimi s'kam pasu në një rankes, mirë kam qenë. Sa prodhime e prej tyre? Po rreth 130-120 kg në një rënjë. Ju merini familjarisht me këtë punë? Ndihmojmë të gjithë në familje. Duan krasitje, duan spërkatje, duan vaditje në verë. Megjithatë duket se dy fermierët përballen edhe me probleme në sektorin e bujqësisë, si që janë sëmundjet që prekin pemët, gjetja e punëtorve sezonal e të tjerë. Ka dal një sëmundje re, pse vdoko ko quhet, dhe ajo është nuk ka zgjidhje, nuk ka ilaç. Luftojmë sëmundjen, por nuk luftojmë insektin që bën sëmundjen. Dhe shpenzimet janë shumë të larta, se ilaçet për atë sëmundje janë shumë të shtrenjta. Po edhe tregtia është problem. Në Konispol, nga viti në vit, si përfaqet e mbjella me kulturën e mandarinave janë rritur. Në këtë zonë rreth 90% e si përfaqes së tokës së mbjell është me këtë kulturë. E në fakt, sa herë përmend agrumin e mandarinës, në Shqipëri nuk mund të mos mendosh për fshatin Zar. Banorët vendas synojnë të zhvillojnë agroturizmin, pasi e shohin se fshatin e tyre po e dashurojnë edhe turistët e huaj që e vizitojnë. Fshati Zar në bashkinë e Konispolit është një fshat që ka histori të hershme. Është në skajin më jugor të Shqipërisë dhe është i përbërë jo vetëm nga banorët vendas, por edhe të ardhur nga komuniteti arumun. Si fillim tregojnë banorët, këtu ka qenë ferm, ndaj dhe të ardhurit e kanë zgjedhur si vend për të jetuar. Punon e fermam, punon e shteti, s'kish privat atërin, e kish shteti të tëra fushat, i dranazhon e veri, i bëne i të tëra, mbillin misir, mbillin grur, mbillin patate, mbillin shtë doja agrume. I pas të vjetrëve, Zara ka qenë 3-4 shtëpi. Në fillim fare, po para viteve 1800 ca. Edhe në këtë fshatë, Konispolit kryeson prodhimi i agrumeve, por nuk mungojnë banorët që meren edhe me blektori. Zara, si pas tyre vitet e fundit, po kthehet edhe në një fshat turistik. Në turist në Zarë plot edhe shkoj ven Kalivua. Atje gatuajnë, atje hanë, atje pi, e pëlqejnë Zarën edhe. Se e pëlqejnë? Zara e zvonë turistik. Kemi par plot turisti kalojnë këtu, shkojnë në Kalivua. Fal bukuris natyrore që ka, për shkak të plantacioneve të shumt me agrume, fal historisë dhe mikpritjes së vendesve, Zara në Konispol është tashmë ndër fshatrat e preferuar edhe të vizitorve të huaj. Don Gjurici është vetëm 15 vjeç, por është i njohur në zonën e tij në Llugaj të Tropojës si bletëritës. Pasionin e tij nisi ta konkretizoi përpara 2 vitesh. Sot kujdeset për 30 koshere bletësh dhe synon që shumë shpejt të ketë 100 të tilla. Zakonisht jemi mësuar të dëgjojmë për persona në moshë të madhe që merren me mbashtimin e bletëve, por këtë herë i riu Don Gjurici 15 vjeçar nga Llugaj i Tropojës ka pasion dhe mbashton bletët, që në moshë të vogël tentoi të konkretizoj pasionin e tij me 2 koshere, ku përmes punës dhe vullnetit sot numëron 30 të tilla. Timet e para i kam marrë nga një shok, që i vogël kisha pasion kur i pa isha duke
kullotur jashtë detet në natyrë, kisha dëshirë të merresha me to. Edhe provova në fillim me një dy kushere bletë, edhe ishte edhe një punë shumë fitimprurëse, edhe i apasionuar mbas tyre isha dhe vazhdova duke i mbashtuar, tani kam rreth 30 kushere. 30 kushere i mbikëqyrën personalisht. Dhe më thonë, pa problemi, rrugulloj vetë. Sfida më e madhe për Donin është besimi i klienteve që blejnë mjaltin për shkak të moshës që ai ka. Tregu i mjaltit, tani unë që i rritë që jam, prapë e kam vështirë të ashes mjaltin, sepse tjërët nuk besojnë që jam bletret zonë, se më shojnë vogël, thonë i rriti për me kam bletret. Edhe pse përballet me vështirësi dhe kujdes të shtuar që kërkojnë bletët, Doni shpreh dëshirën që numrin ta trefishoj. Fillim edhe unë mendoja që nuk do muj, sepse kanë shumë punë, kanë të proceset vështira gjatë verës edhe gjatë dimrit për dimrim. Por, shkova duke mësuar, gjithmonë duke më këshiluar një shok i gjogjit edhe erdha këtu ku jam sot. Kam dëshirë të i bëj 50 ose 100 kushere. Të rinj që merren me punë dhe angazhohen janë një model që duhet ndjekur dhe mbështetur, pasi përkushtimi i tyre në një kohë të afërt është produktiv. Partia kryesore e opozitës greke Syriza po përballet me një situatë krize, gjithçka nisi pas shkarkimit në muajin shtator të kryetarit Stefanos Kaselakis. Partia kryesore opozitare greke Syriza është goditur nga dezertime dhe përçarje pasi 3 deputetë të saj u larguan nga kjo forcë gjatë një takimi emergjent mbajtur në orët e vona të së premtes për zgjedhjen e një udhëheqësi të ri për të zëvendësuar. Stefanos Kaselakis, 1-4, ndërkohë u largua këtë të shtunë nga radhat e partisë. Vetë Kaselakis, i cili pas tyre ngjarjeve, njoftoi largimin nga Syriza, tha se do të krijonte një parti të re. Ai dhe aleatët pretendojnë se burokracia e partisë nuk lejoi mbështetësit e udhëheqësit të parë gay të Syrizas që të merrnin pjesë në kongresin tretditor emergjent të partisë. Në datën 8 shtator, Komiteti Qendror i Syrizas votoi për shkarkimin e Kaselakis, zgjedhur në krye të partisë në shtator të vitit të shkuar. Shkarkimi erdhi pas përplasjeve për politikat dhe stilin e udhëheqjes së Kaselakis. Përveç kësaj, 36-vjeçari u përball me kritika pasi gazeta dhe stacioni radiofonik i partisë mbetën pa paguar për javë të tëra. Syriza ishte në pushtet nga viti 2015 deri në 2019, në udhëheqjen e kryeministrit të majtë Tsipras, i cili u dorëhoq në qershor të 2023-shit, pasi partia humbi për të dytën herë radhën e zgjedhjeve të përgjithshme. Sot shënohen 35 vite nga rënja e murit të Berlinit, monumenti simbol i rënjes së sistemeve komuniste. Pikërisht më 9 nëntor 1989, vendimi i murit jo vetëm shërbeu për bashkimin e Gjermanive, por dhe krijoi për të parë mundësinë e afrimit të lindjes me Perëndimin. Data 9 nëntor 1989 është një nga më të rëndësishmet në historinë moderne të Gjermanisë, por edhe Europës dhe botës. Është dita kur qytetarët gjerman nisën të kalonin perden e hekurt, murin që për 28 vite ishte kthyer në simbol të luftës së ftohtë dhe ndarjes mes lindjes dhe Perëndimit. Kjo ngjarje luajti një rol thelbësor në rrëzimin e komunizmit në Europën lindore dhe bashkimin e Gjermanisë një vit më pas. Muri turpit me një gjatësi prej 155 km, u ngrit në vitin 1961 rreth Berlinit Perëndimor, për t'i dhënë fund eksodit të qytetarëve të Gjermanisë lindore drejt Perëndimit. Për të kujtuar këtë ditë të veçantë në vendin që tashmë është kthyer në ekonominë më të madhe të Europës, po mbahet një sër aktivitetesh me temë Ruani Lirin. Pranë instalacioneve në vendin ku dikur ngrihej barriera, qytetarë dhe zyrtarë nderuan 140 gjermanët që u vran duke u përpjekur të arratiseshin nga Republika Demokratike Gjermane e mbështetur nga Moska gjatë luftës së ftohtë. Idealet e vitit 1989 nuk mund të merren si të mirë qëna, u shpreh një ditë më parë kancelari gjerman Olaf Scholz, koalicioni qeveritari të cilit e ra ditën kur Donald Trump u zgjodh president në SBA, duke çuar vendin drejt zgjedhjeve të parakoshme. Është për të ardhur keq që kriza politike në vend përkohë me këtë përvjetor, u shpreh një qytetare për agjencinë e lajmeve AFP, por ne duhet të festojmë rënien e murit, momentin kur gjermanët lindor mundon të udhtonin dhe liria mbërriti në të gjithë Gjermaninë, vijoi ajo. Qeveria e Iranit paralajmëron se konflikti që ka shpërthyer në Gaza do të përfshijë dhe shtetet e tjera në lindjen e mesme. Është promovuar sot në qendrën kombëtare e të librit romani satir Brirët me autor gazetarin Marash Mirashi. Në praninë e miqve, lexuesve, shkrimtarëve dhe studiuesve të letërsisë, autori ka shpjeguar si është të jetosh në një republikë imagjinare.
Pas 4 botimeve me poezi, gazetari dhe shkrimtari Marash Mirashi, i njohur si një poet modern, ka befasuar lexuesin duke i dhuruar romanin e tij të parë, Brirët. Një roman i cili që në nisje rezultoi sukses shumë duke rëmbyer edhe çmimin letrar, atë gjë është fishta. Përmes një humori dhe ironia i cila shkon deri në sarkazm, me një stil kritikisht të veçantë, autori ka krijuar një republik surreale. Por çfarë është në të vërtetë kjo republik imagjinare? Duke ulltuar në Republikën e Babzilandit, lexuesi i arrin të marrë mesazhin se shoqëritë e nënshtruara shpesh herë bëhen prej e aleancave të idiotëve që janë në krye të shteteve me demokraci baritore. Të pranishmit në promovimin e Brirëve kanë theksuar se vetëm një imagjinatë që kalon çdo parashikim mund të bëjë të mundur shkruarjen e një romani të tillë, i cili menjëherë është përqafuar nga lexuesi si në Tiranë, ashtu edhe në Prishtinë. Jam i surprizuar dhe është një prurje që nderon gjithë letërsinë e re shqiptare. Kisha kohë që nuk kisha qeshur duke lexuar. Ndoshta që nga koha kur kam lexuar Don Kishotin e Cervantesit. Dinamika e ngjarjeve, skalitja e personazheve dhe paparashikueshmëria e ngjarjeve është një prej veçorive, i cila të mban ngërthyer deri në faqen e fundit të romanit. Po të shikosh romanin, të zbërthesh ngjarjet se si zhvillohen, por ama dhe si lexues po të kesh parasysh eksperiencën jetësore dhe njohurit mbi ato që ka ngjarë në Shqipëri për gjatë këtyre dekadave, kupton se romani në fakt përmbledh në të rësi gjithë këto zhvillime. Romani Brirët, i cili tashmë mbetet në dorën e lexuesit, do të udhëtoj edhe në panajirin e afërt të librit, duke pritur të përqafohet nga një numër i lartë lexuesish. Egnatia pati fillimin e ndërruar me gol pas 45 sekondash dhe dominoi pjesën e parë kundër Vllaznisë, por në fund pagoi pa aftësinë për të konkretizuar rastet në gola. Java e 13 e A Business. Egnatia nisi 1-0 ndeshjen kundër Vllaznisë, ku shënoi pas vetëm 45 sekondash lojë, por nuk arriti të dilë me pikë të plota për shkak të paaftësisë për të shndërruar në gola rastet e krijuara në pjesën e parë. Rrethon nga mbrojtësi Shkodran, Redi Lushi harkoi bukur topin drejt shtyllës së majtë të Portës dhe mposhti portierin Qarri. Fillimi perfekt i dha krah skuadrës kampione, që ishte pranë golit të dytë vetëm 3 minuta më pas. Por këtë herë Qarri ndalon gjuajtin me këmbë. Sulmet e vendasve vazhdojnë. Vllaznia thuajse nuk ekziston në fushë dhe shpëtimtar bëhet edhe një herë Qarri, që kushton topin e gjuajtur nga Zeinullai. Dominim dhe tre raste të mira goli që nuk u realizuan, e që Egnatia mund të kujtojë gjatë, pasi pjesa e dytë ishte një tjetër histori. Jo se Vllaznia arriti të kthente lojën e të dominonte, por arriti të barazonte në minutën e 56, pas një goditje nga këndi. Sala Gjuan me kokë topin e krosuar, Aleksis shpëton portë mbi vim fatale, por aty zhdodaj që Gjuan me njerë dhe shënon. Egnatia përpiqet të kthejë lojën, por nuk ka as forcën dhe as qartësinë e pjesës së parë. I vetmi rast, nëse mund të quhet i tillë, ishte një gjuajtje me kokë Bakayokos pas krosimit nga Majta, por pa forcën e duhur e më kryesorja pa gjetur kuadratin e Qarrit. Vllaznia nga ana e saj kryen disa aksione të drojtura për pa rrezikshmëri. Si përfundim vetëm barazim në stadiumin e Rogozhinës, që lë padyshim të kënaqë Vllaznin, në të zhgënjur skuadrën kampione, por jo thjesht për rezultatin, pasi një pjesë e vet më e mirë edhe kur e dominon plotësisht, nuk mjafton asnjëherë. Tu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.